Mama, përshëndetje miqtë të dashur, përshëndetje. Ja, dhe sonte këtu live me juve me motivimin apo live i motivimit për vitin 2024. Unë zgjedha ta baj sot sepse tani fillojnë pushimet për krejt juve. Ju përshëndes, s'pari të gjithë sepse unë u futa në temë. Ju përshëndes të gjithë dhe miqtë të dashur, uroj t'jeni mas mirë në botë. Dhjetori, për mua është dhjetori muaj i ku filloj me lëshu, më relaksu, me reflektu. Është muaj më i bukur i vitit, sepse çdo vit në dhjetor unë ndjej një falënderim shumë të madh për krejt vitin, për krejt ato që ka ndodhur gjatë vitit, për krejt ndryshimet, për krejt manifestimet, për këtë vit, wow, thjesht nuk du që presa edhe pak minuta që të bashkohen edhe më shumë, sepse nuk du me hup askush ato se çka kam i folë sonte. Ka pak ditë që kemi përfundu, në fakt 2 ditë, ju e dini që jam unë me këto ditë, që kemi përfundu kursin Jetoj Pasur. Dhe ato se shka njerëzit kanë folë në fund të kursit, vërtet mund kanë ba me qaj. Dhe jam ndje aq falenderuse edhe kur kam shku në shpje kam qaj. Sepse në fund të fundit ajo se çka vërtet ka rëndësi, ka sa kena mujt me depërtu të njerëzit, sa zemrat njerëzve kena mujt me prek, sa njerëz kena mujt mi ndimu, mu ngrit nga aty se ku janë, me i arrit ata qëllimet e tyre. Ky dhe është misioni, çdo mentori nuk ka të bëj me rritjen tonë, s'pari ka të bëj me juve, ka të bëj me udhëheq, ka të bëj me shërby dhe pastaj na me i plëcu ato andrat e tona, me i plëcu ato shka na dojmë, po. Qka është me rëndësi është vërtet me pa rezultatet e juja, me pa ndryshimin e juj dhe unë e kam pa sidomos këtë vit me kurse, me akademi që kemi hap, me kretë ato levizje që kemi ba, ne akademia bashkë, unë me virusin edhe me vajzat. Vërtet jam fascinu me dy ritrite që kemi pas këtë vit, me ndryshimet, me ato se shka njerëzit kanë mujtë me i përjetu për mes mësimeve të mija, për mes meditimeve, sepse nuk është vetëm këtë vit, janë 5 vite. Dhe vërtet kam pa mrekulli para syve të mi, kam pa mrekulli. Shumë faleminderit për komplimente, faleminderit miqtë dashur. Unë vërtet jam rrit këtë vit ekstrem shumë, po ata se shka du mi u thonë është se është definitivisht viti ma intenziv, viti ma i bukur, viti e kam ndjej që në fillim të vitit, por çdo vit në fillim të vitit tham ky është viti jem. Edhe për atë arsye zgjedha disa pika për krejt njerëzit që janë lodh, mundi ashtu që është ndjen, për krejt njerëzit që jeta tyre ma nuk ka kuptim, për krejt njerëzit që mendojnë se është fundi dhe mendojnë se nuk ka rrugdalje nga ajo gjendje ku janë ata për momentin, me ato emocione që janë, me ato që ndjenjë. Edhe dua t'i flas disa pika interesante sepse krejt ato i kam kalu edhe on. Pikërisht vitin 2022, në fillim të vitit 2022 kam thonë ky është viti jem. Edhe në atë vit unë kam pas shumë kontraste. Dhe tash thot dikush, okay, edhe ky vit kam menuar se është viti jem, po unë kam pas njerëz të dashur, sa do që dukën të vështira, sa do që dukën të rana ato se shka jetu kalu, ose shka ke kalu, është të përgadit për diçka më të bukur, është të përgadit për diçka më të madhe, është të pjek, është të rrit.
dhe ajo se shka na duhet me bon, nga që vërtet jam marrë shumë, ka 11 vite që unë merë me zhvillim personal dhe jam marrë shumë me kuptimin e ligjive universale dhe unë mund them se ajo se shka ti ke dëshiru për mes kontrastit që ti ke përjetu, ajo veç është e realizume. Tek ti është vetëm me ndryshu ti energjin tane, tek ti është vetëm ti me ndryshu vetën tane, sepse për këtë arsye zgjedha ndrysho energjin, ndrysho jetën, nuk mundesh me ndryshu jetën tane pa e ndryshu energjin, sepse krejt ato që të kando, ty kando për ty dhe jo kundër teje. Donika thot, thot unë kam frikë se jam pjek shumë, jam djek. Jeta nuk është kundër nesh, është për ne, është për ne. Dhe unë vërtet këtë vit kam ekspanzu, si Valentin kam ekspanzu, jam rrit në gjitha sferat e jetës dhe definitivisht ka qenë viti më i bukur i jetës time. Viti maj bu, une pri një personit, tani kret ju që keni frika, jeni në depresion, kret ju që keni andra, kret ju që mendoni se jeta s'ka më kuptim, kret ju që mendoni se është fundi, kret ju që ndoshta dhe mendoni me i dhonë fund jetës, dhe gjoni këtë live dhe jeni prezent, jeni këtu. Unë gjitha i kam përjetu vetë. Gjitha i kam përjetu vetë. Gjitha. Por për ty që je lodhë mundia ashtu që shëndijesh, ekzistojnë emocione tjera që trupi të veshë një. Në ty është vetëm me i aktivu ato. Dhe ti me fillu mundje ndryshe. Vërtet njerës, ekzistojnë halasot njerës të cilët kanë qef me vujt. Qëllimisht, sepse janë në atë energji dhe energji atyre kërkon gjonat të njejta, janë familiarizu dhe i kërkojnë bëhet një loj varsie, ju bëhet kryon një varsi dhe ka njeri që qëllimisht e lëshon një muzik për me kajt me vujt ma shumë. E lëshon një muzik, ndoshta para 2-3 mujve, ose para një javë, ose e ke hum një person, ose jeni nda. Dhe me qëllim për me qa, e lëshon një muzik, sepse përshtatet me viktimizmin, përshtatet me ty, përshtatet me energjin që ti je. Për ty që menon se jeta s'ka kuptim, për ty që menon sepse vërtet është e frikshme, është për me mendu shumë, sepse nësot në kohën e informacioneve, në kohën që kaq shumë keni ndim, dëgjoni me vëmendje ose unë jam nali komentet. Dëgjoni, sepse ndoshta dikush pyet për kurs, për libra, për diçka dhe për këtë arsye i lajmë që me ec, për me mujt mjë ndimu, por mos komentoni. Njerës, po i mbyll, ata që dojnë me dëgju kanë me dëgju, ata që dojnë kanë hinë vetëm për me shkru kanë me dalë. Shtu që dëgjoni njerës, në kohën ku mas shumë ti kemi informacion, në kohën që janë bën aqë shumë mentor, në kohën ku keni aqë shumë nga ndim nga jashtë, çdo 54 sekunda dikush e merë, ja merë vetit jetën. Sepse nuk marrim kohë me nejt na, me emocionet e tona, me nejt me vetën tonë, nuk marrim kohë me fol, me qit jashtë, mos me maj, mu konfrontu, mos me pas frikë prej gabimeve. Mos kini frikë prej gabimeve njerës. Jena njerës, askush nuk është perfekt. Edhe për ty ka rrugdalje. Jeta ka kuptim,
sepse sot ke jasht njerëz që të ndihmojnë ty, mi dhon ti jetës tonë një kuptim. Nuk je i dopt nëse kërkon ndihmë. Nuk je i dopt nëse thonë nuk ja dal vet. Jam mentore, kam nimu mia njerëz. Kam shumë njerëz në akademi mrena që janë të bom rekulli. Mi të bom terapie, mi të bom shumë punë bashkë. Në janar fillojnë programin 30 ditor. Kam shumë njerëz që kam ndihmu deri sot. Natyrisht, ata do të me lëviz. Po nuk është dobësi me kërku ndihmë, edhe pse kam trajnu ka shumë veten, vazhdoj me kërku ndihmë për diçka që unë nuk e di ndoshta sa duhet. Është blokada më e madhe që njeri ja ban vetës është me menu se i din të gjitha. Vetëm pse i ke marrë si informacione nuk i din. Nuk i din. Jeta jote. Kjo është ajo që menon dikur se hajtë se tash po e dëgjoj, ose po hinë një kurs në kurse njerës. Në kurse njerëzit bojnë ndryshimet më të mëdha. Në kurset e mia, dhe pse kanë marrë 350-400 video, nuk e di sa i kam marrë në YouTube, non-stop në Instagram, në kurse dhe në akademi po bojnë njerëzit më shumë të ndryshime. Unë i kam pa të kursi kalum, sa shumë kanë shënu, sa prezent kanë qenë njerëzit, sa të fokusum janë konë me marrë, po mbi gjitha, aty kemi bërë shumë ushtrime. Në kurse bëjmë shumë ushtrime për këtë arsye dhe ndodh ndryshimi, sepse bëjnë reflektime, bëjnë ndryshime, nuk marrin vetëm informacione. Sepse sot keni informacione pafund. Pafund. Por çka bëjnë njerëz vetëm konsumojnë dhe nuk ulen me punu me veten e tyre. Mu ulë me punu, me e bën një kurs. Me bën kurs. Je live me mentor, ushtron, nuk e ka shkon, ndryshe është kur ti shikon disa video ose i ban disa gjona prej YouTube-s ose prej Instagramit. Ndryshe është vërtet me punu me veten, do thot me bon ushtrime, me reflektu, me shkru, munesh me dal. Nuk je lodh ti me jetën, ti je lodh me ato ndjenja që ti je ti ndjekrit kohën. Për këtë arsye jam të e bo programin, është për mu natyrisht se kam edhe kursin edhe programin, të dyja ti kam njanar, por dua ta bëj, sepse është 30 ditë, për 30 ditë e ndryshoj me energji, kemi me meditu, kemi me bo yoga, është rumina me mu, kemi me shkru, kur ta filoni, hour of power, thirët, quhet ora e fuqis, ora e pare me mëngjesit, ka rëndësi se që shkena me kalu në krejt ditën. Ju kini me rritë produktivitetin. Dë më thonë, kini me përmisu aftësin për me qenë matë përqëndru. Dhe me qenë ma shumë përqëndru naturisht në prioritetet e juja. Me pas përjetim ma thellë të mirë njohjes e me pas ma pak shqetësim. Kini me pas rritje ndjeshmëris, dë më thonë, kini me mujt me ndje ma shumë, kini me hap zemren. Dhe natyrisht, edhe të pjesa tjetër, kini me qenë ma produktiv, kini me tërheq ma shumë, sepse bëhet ndryshimi e energjis, ullje stresit, dalje nga depresioni, sepse ne do e kryojmë një energji që në mëngjes, dhe ti do e japësh një injekcion, vetës, të ljumë të rris, që në mëngjes, që në mëngjes ja jep ti vetë. Ky është një program që vërtet kam ju transformu. Është program që ju transformon, sepse në mëngjes, meditim dhe këthimi i fokusit dhe energjis, në drejtim ka ti donë. Ka ti donë. Kini me pas më shumë energji gjatë ditës. Dhe mundësi për me rritë potencialin e juve, mundësi për me shpalos potencialin e juve më shumë. Këtjelësi, sepse fokusohemi, ulemi, meditojmë, yoga është lidhje mendje, trup, shpirt, shkrimi, banë mrekulli njerëz, vetëm 1% shumë e vogël në botë, shkruan qëllimet e veta, e shkruan vetëdijshëm jetën e vetë, 1% shumë e vogël, do keni këtjelësi me ka përcy ma letë svidat, dhe
keni me pa njerë, se kur e nisni ditën, keni ka fillu momentum, është kriju, është nisë energjia në një drejtim, ju kam të regu që 68 sekonda në nevojitën për mu nisë energjia në një drejtim. Dhe ti kur je në atë energji, nuk mujnë me tarë gjonat e kësaj energjie, sepse ti je këtuar, gjithçka është frekuens, gjithçka është energji. Do e përmisoni shëndetin, ata që duan të humbin pesh, mund të humbin edhe pesh. Sepse filloni me balansu trupin, filloni trupi me pas tjera hormone, nuk bani gjona jo vedishëm, filloni mu vedisu, do e integroni meditimin, do meditoni çdo ditë. Dhe këtë e bëjmë në janar, natyrisht, fillojmë me 10 janar, për kreta bonusit të akademisë dhe kreta ta që natyrisht që duan të jenë pjesë e këti programit, dhe të na lajmërohen. Dhe për të gjithë është ndryshimi i mundur. Thjesht duhet me leviz, nuk mundemi me bon çdo ditë njëjtat dhe me prit rezultate tjera. Është e pamundur. Është e pamundur. Unë vërtet këtë vit. Wow, unë jam pa fund falënderuese. Jam pa fund falënderuese për këtë ndryshim që mua më ka ndodhur këtë vit. Për njerëzit që i kam pasën këtë vit, për momentet, për momentet e bukra që kam kalu në këtë vit, me njerëzit që unë du. Ka qenë një vit magjik dhe vërtet, vërtet e në nënshkruj sot që është, ka qenë viti më i bukur, për këtë arsye jam në këtë dhjetorin në kështu, në një energji tepër, tepër të mirë, aq falënderuese, zgjohem me aq falënderim. Para në një personi që ka dashur me amar vetit jetën, një person që se ka dashur vetën, një person që o konë viktim, një person që s'ka pas vetë besim, një person që o konë depresion, një person që ka pas dhimbje shpine, probleme gjantra tiroide, tumora. Unë sot tham që kam pas këtë vit jetën matë bukrën tjetës teme. Matë bukrën tjetës teme. Dhe ju muni me ardhë deri te kjo pikë. Fillimisht ajo që më ka ndihmuar mua natyrisht është meditimi. Por ka plot njerëz që meditojnë të prapë veprojnë njëjtë. Natyrisht ndihen mirë, i kanë ato ndjesitë e mira, por nuk e kanë ndryshuar imazhin, nuk e kanë ndryshuar personin. Për këtë arsye na kena me punu 30 ditë bashkë në janar. Për me ndryshu identitetin, me ndryshu personin, me ndryshu mënyrën që shti vepran, me ndryshu mënyrën që shti menon, me ndryshu mënyrën që shti flet me vetën tënde, me ndryshu dialogun e mrenshëm, biseda që keti me vetën tënde. Dita ime fillon me ditarin 7 minuta, është një mrekulli. Vërtet ditari është një mrekulli. Vërtet është një mrekulli. Sepse dhe është kriju për këtë arsye që me të ndryshu gradualisht. Kthehemi edhe një herë te ato pika që i thash në fillim. Është edhe video motivimi për vitin 2024. Para këti live, e kam bon një live tjetër. Mos e prit një janarin për me fillu me bo dishka, gjithmon koha e dur për me fillu është tash. Tash është koha e dur. Tash, në janar, vazhdojmë edhe kursin, mjeshtro jetën, mjeshtro biznesin. Kemi shumë tema interesante, keni tek profilim reklamën e kursit, dhe numrin e kemi të kufizum natyrisht. Dhe e kam vazhdu për arsye se vërtet të kursit njerëzit po bojnë ndryshime. Ndryshë është e lexon vetë një liber, ose lexon librin jetoj pasur, ndryshë është kursi, ka shtjellime, ka spjegime, ka detyra, ka ushtrime, ka meditime. Është tjetër. Vërtet vlerësime që i kam marrë nga njerëzit që janë kanë aty, kanë qenë, wow, jam shumë falënderuese për ndryshime që kanë bërë njerëzit, për kuptime që ata kanë bërë, për vetëdijsime që ata kanë bërë. Dhe kjo është ajo, sepse këto live-at, ose
qartë ju bën klik, vetë disoni diçka, mësoni diçka, por kur punoni me kurse, kur punoni njerëz në akademi, çfarë energjie, çfarë grupit njerëzve kam. Është wow, terapia që i bëjmë direkt dhe që ndodhin pastaj në krejt grupin. Nuk mundem ja spjegun në një live, është e pamundur. Duhet me qenë pjesë akademisë për mi përjetu vetë. Ato sinkronizimet, lidhjet që ndodhin aty. Vërtet. Për këtë arsye tham njerëz, punoni me veten, punoni. Kjo Valentina Çantash, që është qmen kështu, që ju del juve me këtë energji, që flet kaq bindshëm për sanat e veta dhe që ju thot se njëta gjona që në shtatijet i kalu tash, i kam kalu, po kam punu, kam investu në veti. Kam investu, jam ull, kam shkru, kam reflektu, kam meditu. Dhe është ma letë për ju kur e keni një grup njerëzish, sepse ju ngrehin me veti. Ushtrimin që ja kam dhënë tek Instagrami, që ju kam thënë që bani një ushtrim me një fletë, një vidhë, shkru një personat, ka rëndësi shumë, se në çfarë grupësh, me çfarë njerëzish rrini, sepse ne bëhemi s'kur njerëz që na rrinë me ta, që na kalojmë mas shumë t'i ko me ta. Dhe t'i kishi pa në fund këta njerëzit e kursit jetoj pasur, se po m'vjeme, unë aqë shumë kemi qesh, për edhe kemi qaj, edhe wow, çfarë energjie, çfarë ndryshime, çfarë nuk kam fjalë me përshkru ato se çka ndodhi nëpër kurse. Nuk merr dot, sepse është falas, është ka mjaft, jeni edhe mbi gjitha se njerëzit shumicën e kohës rrinë vetëm tu konzumu, marrin disa mentor, që unë nuk e preferoj hiç. Disa për mentor miniherë me ndjek, sepse ai thot kështu dhe ty përzijen, kretë më kanë dohë dhe mu, kanë bëhë dhe në fillim ashto, më kanë dohë dhe mu që mu kanë përzi ma ose disha cilin meni ku, edhe atëherë nuk vepra isha heq. Kështu që ma mirë rri, mere një liber ose bane një kurs, edhe ata ndjeke. Jo, shumë, segmentja jo në shka, kjo nuk ngopet kor, egoja jo nuk ngopet kor, nuk ngopet, kur s'ki mungi të marë mësime, kur s'ki mungi të mësu, kur s'ki mungi dhe është okej. Po, urtësi do të thotë, kur ti ata që e ki mësu, e ki praktiku njëtën tonë dhe ti e jeton ata, ti jeton. Sëse unë takoj shumë njerës që flasin dhe kanë dije si përfaqësore. Kanë informacione si përfaqësore, ne di se nuk e kanë te integrume emocionalisht. Nuk e kanë urtësi, sepse ja shikoj jetën, e shikoj se si e flet. Jon shumica dije si përfaqësore që i marrin pi dispensës, i marrin pi ati, i marrin pi këti dhe ja vjapin, s'kan jetu, nuk i kan përjetu disa gjana. Dhe për këtë arsye, ullu, reflekto, bandetyra, medito, futu në programe ku ka njerës pozitiv, sepse të marrin me vete, ti bësh pjesë ty në të qmenesh edhe ti si ata. Qmenesh si ata. Do ju japë sonë të disa pika transishme për vitin 2024. Pika transishme sepse unë i quj transishme, po miqë të dashur, një pik të jetë interesante, sepse ju thash në vitin 2022, unë në fillim të vitit kam thonë, ky është viti jemë. Unë e kam pas shumë kontraste në atë vit. Edhe pse jam kontrolluar, pse më kanë ndodhur kontraste, por unë e kuptoj kontrastin, unë i kuptoj problemet. Një pik që du mja vdhën është, mos ik nga problemet. Por edhe mos u merë me ta. Mos i ik problemit, sa jo është aty me arsye, është me dhënë diçka. Konfrontoju me ta dhe kalon në zgjidhje. Energjin gjithmonë në zgjidhje dhe jo të e majtë vetën në problem. Kam depresion. Dhe tu viktimizu e mora shembul depresionin. Për natyrisht ka lloj-lloj sfidat e ndryshme.
probleme. E qui problem, e dini ju su nuk e përdori fjallën problem, shumë e flas që me më kuptu su në e qui kontrast. Të unë t'inglon ma mirë me e qui kontrast, sepse është kontrast për me kriju dishka tjetër ti, për me kriju dishka matë madhe, për mu rriti, për me ekspanzuti. Mos ik, mos u merë me ta, për mos i ik. Konfrontoju dhe pastaj kalonin zgjidhje, çka mundesh ti me bo, çka të ka mësuaj problem, çka të ka dhonaj problem. Tjetra pik, vendosi nevoja tuat parat. Nuk mundesh ti, para mendoj, jetu fluturu me aeroplan dhe bin maskat. Çka shkruan aty mas pari? Vendosja vetit masken. Jo, as fëmijës, as ati njërit, as kërkuja aty për rreth. Vetës tani, kur ti s'mun është bol me marë frymë, qysh do minimundi kuj tjetër? Vendosi nevojat e tuat parat. Jam e fascinume sa shumë janë t'interesum për programin që e bojmë në janar. Sepse aty ki me kuptu që ti kur t'merë frymën më nxes, kur t'meditone më nxes, kur t'ban joga, ti ja ki dhon një orë vetës tane. Ta shmun është mi dhon krejt botës se ki energji për veti. Okej, okay. Am dëgjoni tash? Është mirë? Okej, okay. Është ma mirë tash. Unë e ndërpreva sepse i ndrova valjt. Ok, perfekt. Ju thash, vendosni për 2024 nevojat e juja të parat. Ju thash se kur jeni në aeroplan të fluturu, nuk shkruan aty vendose maskën tjetrit, po vendosja vetës mas pari, sepse ti kur merë frymë për veti, mund është mi dhona dhe tjerve. Për këtë arsye, në janar, kur të fillojmë programin, çdo ditë meditim, yoga, shkrim, reflektim, vizualizim, dhe çdo ditë mendime të reja, pastaj, ti ki me pas energji, me qenë ma produktiv, me pas qartësi, me pas edhe fitime ma të mira. Ti ki me pas ma shumë energji, sepse ti vetës tane i ke dhonë mas pari, ti ke bo diçka për vetën tane. Okej? Okay? Tjetra, kalojmë të pika tjetër, që është shumë e rëndësi. Kam shkëputje, dikush thotë është shumë mirë, dikush thotë ka shkëputje, nuk po kuptoj. Bje me shkëputje. Okej, të disa thonë se dëgjohet shumë mirë. Okej, shumë mirë. Këtë disa thojnë të gjohëm shumë mirë. Në siguri është interneti juaj atje. Mirë, okej. Okay. Tjetra është. Shkojmë, kalojmë të pika tjetër. Mos u mbaj mast kalumës. Krijo një realitet ri. Krijo një vizion. Për diçka që ti ki me jetu, për diçka që ti ki me dhonë ja vlen më uqunë më nxes, për diçka që ja vlen me fillu me vepru. Okej, okay, okej, okay, në regullë është gjithë shka, mirë është. Halavje me shkëputje. Okej. Okay. Kalojmë te pika dhe një herë. Mos u maj mast kalumës. Natyrisht se 95% të gjonave që ju i mënoni në mëngjes, janë të kalumës. Për këtë arsye reflektim, për këtë arsye shkruan ditën, për këtë arsye mediton që në mëngjes, dhe ti e drejton veten, ti e kryon ditën tënde vetdijshëm. E kryon vedishëm dhe kryon një vizion për jetën tane. Kryon një diçka për shka ti ki me jetu, ki mu qut, ki me këcy prej shtratit, për me fillu ditën, sepse je lumtur, sepse ki diçka për para. I kidhon vetës tane një kuptim, një jetë, një vizion, një diçka për shka ja vlen me jetu.
pika tjetër. Ti është dhe Valentin, më s'fa shumë serioze, në mësu me të patu qesh. Janë pika që ju duhen njerës, ju duhen, nuk është serioz, është energji shtys, është për du mjë shty, për du mjë ndimu, për du mjë avshtri dorën, mu qu prej aty, me leviz, nuk mund është me kërku rezultate tjera, kur ti shdo dit band njëta, filla, bane një kurs, bane një program, band dishka, qohu, dhe dishka tjetër, kalojmë të pika tjetër, mos u frikso me gabu. Në shkollë na kanë mësu mos me gabu. Arjeta dhe të ka infektu virusin. Qështë nuk manini ju mu këtë pjesë? Që unë është përthej ka një arë. Unë e këta kam gjë. Mos kini frik me gabu njerës. E di se na kanë mësu prej shkollës, mos ban gabime, korrigjoj gabimet, ose mos ban gabime. Në jetë, nuk ka njeri që s'ban gabime. Për natyrisht, gabimi përsëritur është, pasaj nuk është gabim, është vendim. Për këtë arsye, mos kini frikë nëse gaboni, falni veten, kaloni. Ecni, vazhdoni, kini mësu diçka. Sa ma shumë gabime, ma shumë mësani. Pika tjetër, mos prit, deri sa të motivohesh, deri sa ta kesh energjin, mos prit deri sa të vjen janari, ose fillimi janarit, sepse vjen mars, vjen shkurti, vjen marsi, vjen prilli, maj, një thash kërën e kalume, qërshori, korriku, ti në pushem të rëzit, edhe thu, gjysë viti ka kalu dhe halasja kam njës me bodi shka që unë e kam dasht. Mos prit një njerëz, momenti i dur për me vepru është tash, është ky moment. I kam shti njerëzit e në mramin 10 ora, me vepru. Në akademi kemi shumë svida, bëjmë svida, levizi, ushtrime, çdo dit. Ja vja për kretë mujnë, po se duhet me leviz, jo vetëm me i dëgju ose me i marrë informacionet. Ose me një mësysh. Një pik tjetër, qka ty gjithmon ka me qitë poshtë. Gjithmon ki muni ma i me i vogën, gjithmon ki muni ullët, edhe nuk ki me ecë krahasimi. Lene krahasimin nëse e ki pasën këtë vitë. 2024 fokusoju ti me ndërtu. Inspirohu nga njerëzit tjerë. Por mos u krahaso me askan, se në momenti që ti krahasosh me dikan që është ma i mirë, ma i arritshëm, ti ke muni ma keq. Mos u krahaso me askan. Mos u krahaso, vetëm me vetën tonë e dje dhe sot. Unë po krahaso me vetën teme, këtë vit me vitin e kaluar, ndryshime drastike. Energjia, wow, viti ma i bukur i jetës teme. Momente ma të bukura të jetës teme. Me njerëzit që unë e kam kalu, që unë i du. Viti më i bukur i jetës time. Viti që unë në jetën time nuk kam qaj më shumë prej falëndërimi se këtë vit. Në jetën time, krejt jetën time mi bo bashk, nuk jam falëndëru edhe s'kam qaj nga falëndërimi më shumë se këtë vit. Edhe juve kam juar këtë moment. Edhe juve kam juar këtë moment. Sëpse, unë këtu po qëndroj para jush, një mje sa njerëz jeni, dë gjoni me vëmendje. Ajo pika tjetër që tash kam ju dhonë. Dë gjoni tani. Kjo që po qëndron para jush. Jam dhunu fizikisht, psikikisht, kam përjetu terrin matë madhë. Dhuna, kam përjetu emocionet më dhimshmet, sa që dhe kam dasht me amor vetit jetën, para me ndoni. Dhunë sot që ndroj këto njëri ma i që menon shka unë një, me
loj-loj svida, rena, mashtrime. Më thonë, loj-loj svida deri sot. Skamje, gjitha, dhe masi une kam ujtë me dal. Nuk ka dalem, ta shte jo se ti e ati jo se ti. Jo. Unë, thjesht, e kam bo piken që, kam ja, që është e radhës tash. Me dal prej rolit viktimes. Krejt ato shka kam përjetone, i kam këthy në forcë, i kam këthy në shtysë, kam thonë këto mu kanë dashtë krejt për me ardhë drejt e ky personi që unë jam sot. Krejt ato që i kam përjetu, krejt ato dhimbje, krejt ato padrejtësi, krejt ato gjona që unë i kam përjetu, deri sot, mu kanë dashtë për mu bon kjo femna, ky personi që unë jam sot këtu para jush. Dhe nëse unë kam mujt, munësh edhe ti. Munësh edhe ti. Po duhet më kanë e gatshme, jo nuk ka, nuk ban, edhe nuk më kanë alë kur gjo. Shtatë zonë kam shkuna për seminare. Nuk më kanë alë kur gjo, nuk është justifikim. Jo fëmia, jo burri, jo ai, jo kë. Jo, unë e kam gjetë kohën. E merë përgjësin për jetën tane, e merë përgjësin për jetën tane, e gjanë kohën tane për me ndryshu, e gjanë kohën tane për vetën tane, për me bëdi shka për vetën tane. Pika tjetër është, njerës të dashër. Ju që keni me e bo programin 30 ditor në janar, ju të akademisë edhe ju që keni mu fut brenda, keni mu mësu me diçka që është shumë e rëndësishme. Se më nga mëndim. Keni, mu vëm duke si jam krejt me juve këto dhe për këtë arsye kështu flasë. Një diçka që keni me mësu është që kur të meditoni, kur të ndjeni plotësimin brenda jush, keni me fillu me shiju gjonat e vogla. Mësoni njerëz me shiju, disa njerëz që janë halon kokë, janë ata skeptikët, janë ata që mënojnë, se tash po mëson ajo, se po me për këtë. Njerëz, në grupe ku njerëz dhe qojnë lule, knaqen me gjonat vogla, këtë një dukën budala ta. A këta janë qutë, këta janë njerëzi që janë qupi gjumit, kanë zbritën zemër, kanë fillu me shiju jetën, kanë fillu me i pagjanat e bukra në gjëshka. Në një cicerim zëgjësh, në një kongë, ajo është sekreti të jetuarit, të lumëtur, me fillu me shiju momentin, me kapë dishka që njerëzi që janë shumë në kokë, ose janë komplet hupo në iluzion, nuk i shohin. Dhe këta jo dokën budalë, jo dokën qmenën atyne. Kështu mu bo, me shiju jetën, me dasht, mu lidh me natyren, me dasht gjithë shka që ju shini. Kjo është pika kryesore njerës, fillonin 2024-ten. Me shiju, me jetu ma shumë në të tashën, për atë arsye pe e baj programin 30 ditje na bashk, ju keni me përjetu qysh është me jetu në të tashën, qysh është me e kriju vëdishëm realitetin, qysh është me e fillu ditën me një tjetër energji, qysh është mu shkput nga energjia që jem su me ndje për shdo ditë, dhe me fillu mu kapne një energji të re, si jemi një grupë, e bojmë bashk. Unë jam vërtet shumë e lumtur që do e fillojmë ata me juve dhe ne do e bëjmë sonte një meditim. Do bëjmë një meditim të shkurt që si shej falënderimi për vitin 2023 dhe si shej falënderimi për krejt vetëdijen, për krejt mrekullitë që ka ndodhur këtë vit, për krejt mirat që i kemi të gjithë, për krejt mundësi që i kemi të gjithë, për krejt momentet që kemi kalu. Dhe dua që kjo është injekcioni që ju vetëm tash, por ju mu mësu mja dhe në vetës shtë ditë. Nuk ka metod, nuk ka
nuk ka asni medikament ose qetsus ose antidepresiv ma i fuqishëm se falenderimi njërë, se ndjenja falenderimit për me ndje me zemë. Ndjenja falenderimit, me ndje, me vibru. Trupët ndjet ndryshe, ti tërheq ndryshe, ti silësh ndryshe me njerëzit tjerë, ti tërheq ma shumë në jetën tënde, për krejt gjonëve që ti danë. Është kjo magjia, është ndjenja e falenderimit. Për këtë arsye kam kriju ditarin, për këtë arsye po e bajt program, për këtë arsye unë muj me nejt njerëz, muj me nejt, muj mës me bo kur gjo, tanat mirat i kam. Po unë kam kuptu se duhet me bo diçka, disa dit, për me kalu në shprehi, për me fillu mu bo dominante ajo energjit e ti. Dhe unë du t'a bëj me juve, t'a bëjmë në janar bashk. Për tani du t'a ngrej energjin me falenderin, do e bëjmë bashk, do e bëjmë bashk këtë meditim. Po angthin, po frikat, po gjitha, ju ndimon dhe ja vlargon falenderimin, ndjenja falenderimin, sepse ju përjetoni të tashmen, ju përjetoni ndjenjat më të bukura. Po është praktik, du të mu praktiku, du të mu mësu, me mësu vetën. Mu ndje më ndryshe, ju thash, këtë vetë, ma shumë se kretë pjesën tjetër tjetës sanë, kam qajnë nga falenderimi. Kam qajnë nga falenderimi. Dhe unë po përjetoj vërtet rritjen më të madhe këtë vetë, të vetja jeme. Kretë ju që keni angët, keni frika, futë në në programin që kena me e bo bashkë. Keni me kuptu mendimet, kemi me arnet të tashmen, kemi mu shkëput nga vetja ju e vjetër dhe pastaj vëdishëm me kriju realitetin e ri. Me zipres me e bo, me zipres. Sepse kemi me futë 4-5 gjona, mrena, një ore, kemi me bon meditim, kemi me bon yoga, kena me bon shkrim, kena me bon vizualizim dhe kena me kriju mendime të reja. Është edhe për biznes. Për biznes e kemi edhe kursin, mi e shtroj jetën dhe biznesin. Sepse nga kursi i kalum, e kem pa që ka hala tema, ka hala qërsi, ka ala energji dhe njerëzit vërtet e kanë kërku dhe në janar bëjmë kursin, mjeshtroj jetën dhe biznesin. Uroj që viti 2024 tjetë viti më i bukur i jetës suaj. Uroj që viti 2000, nëse ky vit nuk ka qenë viti 2024 tjetë viti që ti kemi thonë në fund vitit, ky ka qenë viti më i bukur i jetës time. Ky ka qenë viti, sepse ka njëherë na menojmë se duhet ai vit me qenë komplet, pas vita, pa kur gjo, po janë pikrisht ato që kanë nevojiten. Dhe varet ti që shke po në svita, varet ti që shke marë svita, varet ti a ke marë dhuratën që ato svita kanë, dhe varet ti a ke kalu në energji të manifestimit që ti e ke bo përmes svitave, përmes kontrasteve. Gjithë shka shka do të me bosh, vish me ndryshu energjin dhe me arë diri të kretë ato dëshira që ju i keni dërgu në univers. Vortex është veni ku janë kretë gjonat e realizume. Ti dush me ngritë energjin për me mujt mu lidhë me dëshirat e tua, për me mujt me tardhë ato në realitet tani. Okay. Tani do filloj meditimin. Bëhuni gati për meditim. Tani po ndaloj komentet, sepse do fokusohemi tek meditimi. Preferoj që këtë meditim ta bësh ulën.
mbylli syt, merr tri frymarrje të thella, mbushe barkun me fry. Pastaj edhe gjoksin dhe liroje frymën me gojë. Merr frymën me hun, liroje me gojë. Do bëjmë disa frymarrje pastruse. Ose dorën e djathtë në bark dhe dorën e majtë tek zemër. Merr edhe një herë frymë thellë. Veshko trupin. Skanoje komplet trupin, nga gishtat e kamzë deri te maja e kokës. Mos ka ndonjë shtrëngim, emocion, diçka të pakëndshme. Dërgoje vëmendjen aty ku e ndjen, merr frymë deri tek ai vend dhe liroje me lirimin e frymës. Ndjeje trupin tanë aty ku je ullë apo shtri. Relakso gjitha muskujt të trupit. Vetëdijshëm, relakso, lësho gjitha muskujt e trupit tan. Tani vëmendjen tanë dërgoje tek zemra. Si rrën zemrës tane. Po vibron falënderim, paq, dashuri. Tani zgjerohet kjo ndjenjë në krejt trupin tanë. Ndjenjë e plotësimit, paqes, falënderimit. Faleminderit për frymën. Edhe pse ndoshta këtë moment s'mundem me pranu sa e mrekullueshme, sa e mrekullueshëm jam. Të vërtetën e din zemra jeme, po e ndjej me zemër. Se jam i mrekullueshëm, e mrekullueshme. Faleminderit për gjithçka që kam në jetën tënde. Tani, kujto tre persona që ti i donë
dhe je falendërues që i keni jetën tënde. Mundesh edhe ma shumë. Ndjeje falendërimin dhe dashurinë në zemrën tënde. Falendero me thësinë e zemrës që ke këta persona në jetën tënde. Falendero dhe ndjeje me kreqenjen tënde. Hape zemrën. Ndjeje falenderimin. Dashurinë. Aktivoj ala ma fuqishëm ndjenjën e dashurisë, grotësisë, paqes, falenderimit. Aktivoj këto ndjenja të bukura në trupin tane, di se ti munësh. Vëmendjen mbaje tek qendra, tek zemra, ajo e din të vërtetën. Ti je dashuri. Ndjeje se si çdo qelizë e trupit po vibron dashuri, plotësim, falenderim. Tani falenderoj për krejt ato që ti don, ti kesh. Falenderoj sikur i ke. Falenderoj paraprakisht. Falenderimi bën mrekulli. Faleminderit. Falenderimin e thosin e semës, krejt trupët po vibran, plëtsim, dashuri, paq, ndjeje paqën e ty, ndjeje dashuri. Shpërndaje këtë dashuri në dhomën ku je. Hape ma shumë, dhuroje. Val kalon në krejt dhomën tënde, ku ti je kjo dashuri. Tani kalon jashtë dhomës. Në qytetin, në vendin ku ti je, shpërndaje këtë dritë, shpërndaje këtë dashuri. Rrito. Ndjeje, qërsi ndjeje lidhin me gjithçka që ekziston përmes zemrës tënde. Rritë edhe ma shumë. Në krejtë rruzën e toksonë. Në stritë. Hape dritën tane. Rritë. Ndjeje madhësin tane. Ndjeje lidhjen.
ndjeje dashurin. Ju dua shumë, ju uroj një mramje të mrekullueshme, ju uroj pushime të bukura, shihemi prapë mas vitit të ri, dhe mos harroni njerëz, mos harroni se keni shumë dashni mrena jush, mos harroni se jeni mrekulli, mos harroni se keni aq shumë potencial, sa që vërtet na duan edhe disa jeta për me mujt me shpalos krejt as shumë kena. Besoni njuve, besoni në fuqin tuaj dhe krijoni jetën që ju dëshirani. Krijoni dhe jetoni jetën ashtu që shiu tani. Ju dua shumë, ju përqafoj shumë të gjithve. Ju uroj gjitha të mirat për vitin 2024. Ju përqafoj krejtëve kështu bashkë. Natën e mirë, urime festat e fund vitit, uroj që ndodhë ma e mirat e gjithë të cili prej jush, dua shumë.